Një vaksin dhe COVID-19 që po zhvillohet nga Pfizer dhe BioNTech është vërtetuar të jetë më shumë se 90% me efekte pozitive për mbrojtjën dhe rritë koronavirus. Vaksina është testuar në më shumë se 23.500 pjesmarës gjatë fazës së tretë, që është edhe përfundimtarja ku testohet në mira persona në lidhe me efektet e saj. Sot është një ditë e për shkencën dhe njërzimin, tha drejtuesi i Pfizer, doktor Albert Burla në një deklaratë. Ne jemi duke arritur këtë moment të rëndësishëm në programin ton të zhvillimit të vaksinave, në një kohë kur bota ka shumë nevoj për të. Me normat e infekcioneve që vendosin rekordet të reja, spitalet pran kapacitetit maksimal dhe ekonomi që përpichen të rihapen. Me lajmin e sotëm ne jemi një hap më pran dhe një sfund të kësaj krize globale shëndecore. Shtoja i. Kompania parashikon prodhimin e dirë në 50 milion dozave të vaksines në 2020-ën, dhe dherë në 1.3 pikë në 2021, përveç vakcines e Pfizer janë edhe disa vakcine tjera në fazat të ndryshme të testimit, por kjo është vakcina e parë që të regonë rezultate pozitive në tre fazat të testimit. Trajtimi me këtë vakcin përdoj një qasje plotësisht eksperimentale që përshin injektimin e një pjeset të kodit genetik të virusit Në mënyrë që trajnojë sistemin imunitar, vaksina është e ndarë në dy doza me një diferencë 3 javore nga njëra tjetra. Vullnetar që testuan vaksinën janë nga Shtetet e Bashkuara, Gjermania, Brazili, Argentina, Afrika e Jugut dhe Turqia.